Këshilli i Komunës së Tetovës në mënyrë solemne shënoi 3 marsin, ditën e veçqeverisjes lokale të Komunës së Tetovës. Ekspozim për zhvillimin e përgjithshëm të komunës e prezantoi kryetari i Komunës së Tetovës Sadi Bexhiti, i cili tha se në 3 mars 1992 u zhvillua seanca konstituive e Këshillit të parë komunal pluralist në Tetovë, ku këshilltarët tetovar arritën që në një farë mënyre t'i tejkalojnë sfidat e kohës, të bëjnë konstituimin e këshillit komunal dhe të zgjedhin organet legjitime të komunës. Ki përvjetori shënimi të ditës komunale përmbyll edhe qeverisjen tonë 4 vjeçare. Ka qenë një qeverisje me shumë sfida, por edhe me përkushtim të vazhdueshëm për të dhënë zgjedhje problemeve që me dekada kanë prekur jetën e qytetarëve. Ne tash me krenari mund të themi se bashkërisht kemi arritur të bëjmë më të mirën për Tetovën duke bërë një kthesë të madhe në rrugën e zhvillimit dhe të hapjen e faktorëve zhvilluese të qytetit. Kjo qeverisje të shmon faktin e pamohueshëm që pa ndihmën më të vogël të qeverisë, vetëm me paratë nga buxheti i komunës kemi arritur që të menaxhojmë me efikasitet të plot projektin e madh të ndryshimeve dhe progresit në të gjitha fushat. Investuam dhe në infrastruktura sim, kultur, sport, planifikimin urbanistik të qytetit. U për kujdesen për familjet e rrezikuara sociale dhe për gjithë kategoritë e njerëzve të haruar. Për krahëm shoqërinë civile dhe njerëzit me nevoja të veçanta. E hapëm komunën për qytetarët dhe bëm Tetovën qendër të rëndësishme të bashkëpunimit rajonal dhe evropian. Me anë të një videobimi u prezantuan të arriturat e komunës brenda kësaj periudhe. Ne sot shënojmë ditën e komunës së Tetovës, duke nderuar me këtë rast gjithë ata që shënuan vlera të padiskutueshme për gjatë një viti në afirmimin e qytetit tonë. Vepra e tyre mbetet shembull i mirë për të gjithë ne. Të gjithë bashkërisht kemi vendosur bazën e shëndosh të progresit dhe zhvillimit. Kjo është rruga e sigurt dhe e pandashme e Tetovës tonë. Ajo çka është me rëndësi çeki sot, se ki këshill komunal, pavarësisht me përkatësit politike, është përkushtuar me gjithë këshilltarët edhe me kryetarin e komunës për interesat e qytetit. Me rastin e 3 marsit, ditës së komunës së Tetovës, u ndan mirënjohje, plaketa dhe shpërblime për individ dhe organizata të cilat kanë arritur suksese të dalluara në sfera të ndryshme të punës dhe të jetës, si në arsim, shkencë, kulturë, sport, biznes, art e të tjera.